Shkon në 25 numri I shtetasve të vënë në pranga në qarkun e Elbasanit në kuadër të mega operacionit Tempulli, kundër veprimeve kriminale në fushën e narkotikëve. Gjatorëve të fundit si rezultati bashkëpunimit me shërbimet e policisë kufitare të Muriçanit, kapet në tentativë për të larguar nga Shqipëria dhe vihet në pranga një 27 vjeçar I shpallur në kërkim për veprën penale prodhimi dhe shitja e narkotikëve. Ministri I Brendshëm Taulan Balla thekson se operacioni është në vijimsi dhe se nuk do të ketë asnjë tolerim. Numri I madh I urdhrave të ndalimit të lëshuar nga prokuroria janë realizuar të gjitha me sukses dhe ndërkohë që ne flasim, një pjesë e forcave të policisë shtetit janë në territor për të vazhduar motej realizimin e këtij operacioni. Jo pa qëllim kemi zgjedhur të jemi pranë një shkolle të mesme, arsye është dhe besoj që bijem gjithë dakord, si që bijem dakord me gjithë prindrit dhe me të gjithë banorët, se na duhet domosdoshmërisht të arrisim prezencën tonë në territor për të garantuar shkolla sigurta. Paketa e sigurisë shkolla është një prej sukseseve tona të para. Bëhet fjalë për një nga operacionet më të rëndësishme të policisë në vitet e fundit, duke vënë në pranga qindra persona në një kohë që të tjerët vijojnë të vijen para drejtësisë.